Temperaturat e larta dhe mungesa e reshjeve kanë krijuar një fenomen mjaft të rrezikshëm për banorët që jetojnë pranë stadiumit Nikodovana në Durrës. Banorët që jetojnë në përbllokjet e pallateve përreth stadiumit ndihen të kërcënuar nga gjarpërinjtë, të cilët ditët e fundit kanë mundur të deportojnë deri në ambientet e brendshme të banesave të tyre. Për mikrofonin e televizionit Adrianet, banorët shprehen teje të shqetësuar e në të njëjtën kohë të friksuar, ndërsa sjellin edhe shembuj konkret ku sipas tyre një fëmijë 3 vjeçar ka humbur jetën nga pickimi i një gjarpri. Po unë nuk e di vetë se si ndoshta nga thatësira nuk dim si t'ja vëmë edhe ne si banorët e zonës Lalës këtu. Po që është një alarm, do më thënë, është unë me dy fëmijë të vegjël, do më thënë, Lala, tu është një zonë që është me çiftet e tëra, me fëmijë të vegjël. Kini hasur gjarpërinj? Po. Një ditë të thëmë majmen që diku për balla një barja të lemra pa ke lojnë atë me fjallë, ka gjithë u vdekin një fëmijë 3 vjeqë, një fëmijë vogël, do më thënë, për shkak gjarpërive. Të marrin masat shtetit, marrin masat qeveria, të rregullohen, të bëhen, mos të rrinë kështu, mos të rrinë të shikojnë njerëzit, mos shikojnë xhepat e veta. Unë ta them çfarë është e vërteta dhe çfarë duhet bëhet ligjërisht. Ligji të punoj, ligji të shikoj, ligji të shikoj këto që të varfrit edhe këto që rrinë nëpër rrugë, mos shikoj ligji shtetin, mos shikoj këto kush ka dhe kush nuk ka. Një fëmijë 3 vjeçar humbi jetën gjatë kohës që ishte duke luajtur tek lodra dhe instaluara pranë stadiumit Nikodovana, I cili përreth tij është mbuluar nga inertë të shumta dhe barë, vend të edhi përshtatëshëm për gjarpërinjtë. Ndërmarrja e pastrim gjelbërimit, pavarësisht fenomenit të shqetësues, nuk ka marrë masa, të paktën për të pastruar territorin, të cilin e ka mbytur totalisht bari.